Që Donald Trump është kërcënim për Amerikën dhe nuk diskutohet që është kërcënim dhe për marrëdhëniet shqiptare amerikane. Që i bie? Që i bie që mos e dhënë Zoti që amerikanët ta zgjedhin president. Sepse do të ishte një president që do t'i bënte dëmet në dha Amerikës dhe sigurisht do t'ishte një kërcënim real për marrëdhëniet shqiptare amerikane.